Shpresoj se ja kaluan bukur gjatë këtij muaji të Ramazani, duke shpresuar se Ramazani tjetër do na gjejë të gjithëve shëndoshë mirë. Gëzuar Bajramin nga unë, Bali's Kitchen, me shumë respekt për të gjithë ju. Vazhdojmë tani me pregatitjen. Sot po sjell një recetë të baklavës që me të vërtet do e pregatitni shumë shpejt. Së pari vazhdojmë që ta formojmë brumin. Te brumi do shtojmë 2 vezë të plota. 100 ml vaj ose një gotë qaj. Këtë lloj të baklavaje unë po e bëj me kos, pra një gotë 250 ml shë me kos. Njëherë do i përzijem këta tre përbërës që të bëhen bashkë, për para se të vazhdojmë përbërësit e tjerë të shtojmë në inë. Tani vazhdojmë në inë shtojmë një lukë gjele uthull. Mos keni frikë, nuk do e ndjeni fare aromën e uthullës, kjo thjesht do ndihmon që koret të mbisin më të holla. Një lukë gjele lëngë limuni. Një lukë gjele gjalpë në temperaturë dhome. Një pako pluhur për pjekje. Me majat e gishtave kryp. Tani vazhdojmë që të shtojmë mielin. Mielin nuk e kam matur, pasi mieli gjithmonë ndryshon nga vezet që po i përdorim nga madhësia e tyre, ndryshon edhe nga vet marka e mielit. Do e kontrolloni vet me dorë kur do formohet brumi mirë dhe i butë, pra për baklava, brumat duhet që të jenë të buta. Por prafërsisht do na duhen dikon nga 500 deri në 700 gram miell. Pra miellin, siç ju thash, pak nga pak. Tani do hedh miell me majat e gishtave, pasi më brumi është formuar. Si do e dalloni? Do e dalloni pasi brumi do lahet nga dora. Do lahet edhe nga ena ku po e formojmë, pra do shkipet lehtë. Kështu do e dini që brumi është gati, por do vazhdoj kështu të ngjish edhe pak brumin të gjithë copëzat e vogla që kanë mbetur në fund dhe që kanë mbetur në dorë të futen të brumi. Pra duhet të jetë brumi i butë. Në këtë mënyrë dhe mua më janë dashur fix 600 gram miell për tërë brumin. Për para se të vazhdojmë që ta pregatisim, është mirë që brumin ta lëm që të pushoj. Pra sa më gjatë pushon brumi, aq më mirë është për të hapur pitat. Por pasi po ngutemi këtë ditë dhe të gjithë jemi për ngutur, pasi shkaku i Bajramit, unë do e lë të pushoj vetëm për 20 minuta dhe do vazhdoj që ta pregatis. Pas 20 minutave, unë do vazhdoj që ta pregatis brumin, por nuk prish punë, nëse e pregatitni edhe një ditë më herët dhe e ruani në frigorifer. E të nisërmen, do vazhdojni që t'i hapni pitet. Pra po e vreni, brumi është i butë dhe është shumë i mirë për t'a punuar. Vazhdojmë tani me pregaditjen. Dhe nxeshni brumin kështu në sipërfaqe pa asgjë, pasi nuk ka nevojë se brumi nuk do ngjitet. Dhe nga ky brum, unë do doj 6 pjesë të barabarta, pra 6 kuleq. Do habiteni se sa e lehtë është pregaditja e kësaj baklave, e në fund do habitin edhe nga shia që do e merë. Me të vërtet është shumë e lehtë dhe thjeshtë pregaditja, sidomos për ju fillestarët në kuzhinë, kjo është receta perfekte për ju. Pronit që t'ju ke ndalë kuleqë të barabartë, vazhdojmë tani në gjeshim pak që t'a marim formën e mirë dhe rëmbullake. Pra të nga bëhet brumi i lëmuar kështu në këtë mënyrë. Duke në kuleqët, pasi kemi pregatit për të gjitha, dhe marim vetëm një për të holuar, nërsa të tjerat, do i mbulojmë që mos të vëndojnë kore për mbi. Do na duhet një shiste, ose gustin, sa më shumë, aq më e mirë del baklavaja. Unë këtu kam bërgati 200 gram, më falni 400 gram, por nëse ka nevojë, do shtoj ende. Do hedh mirë një shiste në masën e punës, dhe do e lyej mirë, brumin me një shiste. Tani do vazhdojmë që ta qelim. Qelja është shumë lehtë,
dhe shifni se si, pra kjo baklava nuk hollohet si baklavat tradicionale që jemi mësuar të bëjmë, pra është shumë e lehtë. Dhe shifni tani se si. Vazhdojmë tani njëherë e rrisim kore mirë dhe ju tregoj se sa. Do e bani njëherë në këtë madhësi dhe do bazoheni edhe nga tepsia se sa do e bani, pra unë e bëra parafërsisht sa tepsia. Por ju lutem, hedhni një sheste shumë. Sa më shumë një sheste, aqë më mirë do qelen koret pastaj pasi që të pjeken. Qofse nuk shtojmë një sheste, nuk do na bëhet atëherë baklava. E lje njëherë në këtë mënyrë. Vazhdojmë e këthejmë kështu. Për sëri shtojmë një shiste, pra mos e kurseni një shiste, hidhni dërisa të bëhet e tërë korja kështu e bardhë. Njëjtë bëjmë edhe në anën tjetër. Për sëri shtojmë një shiste. Për sëri e këthejmë edhe një herë kështu, por për sëri një shiste. Edhe një herë nga kjo anë, për sëri një shiste. Tani, do e këthejmë kështu, sikur kur palosim aligjin. Në këtë mënyrë. Dhe shtypim mirë që të mbyllen kuleçt. E lakojmë për mbys dhe i rendisim në një tepsi ku do i lam, që të pushojnë edhe pak. Ne marim kulaqin e dytë dhe vazhdojmë dhe projmë një herë me të gjashtë petat që i kemi qelë. Pra patë se sa kështu duken, pasi i kemi pregatitur të gjashtë kuleqt dhe i kemi paluar. Për para se të vazhdojmë me qeljen, do i lë të pushojnë vetëm edhe për 10 minuta tjera kështu të mbuluara, që të qeljen më lehtë. Por që kuleqt po pushojnë, do vazhdojmë që ta shkrijejmë gjalpin, pra unë po e bëj me gjalp, por ju unë të bëni me margarin, por nuk do i preferojat që ta bënit me vaj, pasi nuk merë fare shije të mirë baklavaja. Unë po përdor 300 gram gjalp fshati të freskët, por mund të bëni edhe me gjalp të thjesht që shitet në përduqane. Sin, ku do e pjek baklavën është 40 cm me 40, pra është tepsi mesatare. Të njëjtën mund të gjeni në faqen Happy Corner Home, linkun do e gjeni poshtë videos. Mos harroni, cilin kuleq e keni pregatitur të parin, atë do e marrin për ta qelur, sepse ai ka pushuar më së shumti. Pjesët tjera përsëri mbulojmë dhe i largojmë anësh. Vazhdojmë tani me qeljen e baklavës. Mos harroni të shtroni një shiste, pasi është një shistja ajo që do e bëj baklava. Tani vazhdojmë me anë të shkopit, njëherë ta shtypim mirë, mos të na qeljen pjesët që i kemi mbledhur. Si është rritur korja mirë, edhe pse nuk ka nevojë që ta qeljen, por unë gjithsesi do e qel pak në mënyrën tradicionale si që qelim baklavat. E bje edhe një herë nga ana tjetër. Por në qëpëse nuk dini si ta hapë të tjetën, në këtë mënyrë nuk ka nevoj fare kështu. Do e qel një vetëm me shkupin drejt. Pjesët që janë më të mëdoja se tepsia, i prejmë, i largojmë dhe i shtojmë prap në tepsi. Pra pjesët që në mbetën, mos i hedhni, dhe i vendojmë këtu pasi edhe këto do qilen kat-kat, pra po e vrini si janë të holluare sa holl, mos i hedhni, do i shtrojmë të gjitha mbrinde. Dojmë tani edhe kulaqin e dytë dhe të gjithë kulaqt, i qilim kështu një nga një, por njerë do ndalëm të e trejta për t'i shtuar arat. Qoshat, pra përsëri i largojmë, pasi parëzit i venduam në qoshe, pra mboni mend, ku i keni shtruar, tani do i shtrojmë më në mesë, që të na del pas taj baklava e barabart në të gjitha anët. Në këtu kam shtruar edhe korën e tretë, pra jemi fix në mes. Tani këtu do i shtoj arat, unë do i shtoj 250 gram ara, pasi e kam qef baklavan të mbushur plot me ara, por ju mund të shtoni atë sa keni dëshirë. Kështu pra duke, tani jemi fix në mes, vazhdojmë i qilim edhe trikuleq të mbetura. Tani korën e fundit, sigurohuni që pjesët që nuk janë të lëmuara të hynë brenda, dhe pjesa e lëmuar të na vjen për mbi. Do vazhdojmë tani që ta prejmë baklavën, po deshët mund t'ja jep një formën ashtu si shkeni ju dëshirë, por unë do e bëjë në formë katrore.
Vazhdo njëherë, heqim kështu rinda. Edhe një rend, pra do formoj 3 rinda njëherë. Edhe 3 rinda për nga ona e kundërt. Tani, do bëjmë nga një vijë kështu. Të mojmë me gishta. Peshët mund të alini në këtë formë, por unë dhe i bëj edhe nga një herë tani nga ona e kundërt, kështu në këtë mënyrë, duke fituar 4 pjesë të baklavas. Pra po e shifni se sa e bukur që duket. Baklavan duhet që ta lyejmë me gjalpin e shkrirë, por kujdes pasi gjalpin brenda ka dhalt, dhe dhalta nuk na duhet kur të lyejmë baklavën, pra me kujdes i kapim vetëm pjesën lartë të gjalpit dhe me anë të lugës vazhdojmë e lyejmë tër baklavan, kujdesuni së pari që t'i lyejni mirë qoshet që t'i hin gjalpin brenda baklavas. Tani vazhdojmë dhe e pjekim baklavan. Për para se të fusim në fur, fura duhet që t'jetë nxehtë në maksimum në 250 grad, por në momentin që do e fusim brenda baklavan, do e ndalim zjarin në 180 grad dhe vazhdojmë ashtu në temperaturë mesatare që ta pjekim për 40 deri në 50 minuta, për gjithmonë do e kontroloni se sa është skuqur baklavaja. Vazhdojmë që ta pregatisim shërbetin, ndërkohë që baklavaja piqet edhe shërbeti do na bëhet gati. Për shërbetin do na duhet 1 kg sheqer, por pasi të gatshmet shiten vetëm 800 gramshe, do shtoj 1 pako 500 gram edhe 200 gram tjera plus në sheqer. Sa për këto masa të sheqerit do na nevojiten 800 ml ujë. Pra gjithmonë kur pregatisim shërbet baklavaje, ujë duhet të shtojmë pak më pak se sa që kemi shtuar sheqer, sepse baklava, sheqerparja e duan shërbetin më të rëndë. Para se ta vendojmë në zjarë që të zihet shërbeti, është mirë njëherë që ta përzihejmë pak sheqerin që të tretet me ujin. Temperaturë mesatare do presim njëherë derisa shërbeti të merr valë. Nga momenti që do fillon që të blon shërbeti në këtë mënyrë, duhet që ta zijem fiks për 10 minuta. Shërbeti valin zejt, do hedh disa pika limon, kjo do e ndihmon që mos të formohet pastaj shërbeti sheqer, që të na qëndron kështu i freskët për një kohë më të gjatë. Pas 40 minutave, e ndalim tani temperaturën në 100 gradë, dhe e lëm kështu baklavon të qëndroj edhe për 30 minuta tjera në 100 grad. Pra pjekja e baklavas është hapi më i vështirë, pra tani po e breni se baklavaja thuaj se është gati, por do e ndalë tani zjarin tërsish furës dhe do e lë të qëndroj kështu në fur të ndalur baklavon edhe për 20 minuta tjera. Baklavajën tani më e kam larguar nga fura pasi është pjekur mjaftueshëm nga poshtë, njëjtë edhe nga brenda, si dhe nga jashtë, pra shikoni se sa të holla që janë korat, edhe pse ju kanë dukur të trasha, pra mund t'i vreni se sa të holla që janë. Do e lë baklavan që të ftofet për 10 minuta, t'i largohet nxehtësia e madhe që ka qëndruar në furë, ndërsa shërbeti është akull i ftoft. Një që është ftofur fiks për 10 minuta baklava, do vazhdojmë që mbrinda të shtojmë shërbetin, pra si që ta shërbeti është akulli ftoft, po e vreni si po e tërhek me njëherë baklava mbrinda shërbetin. Kjo është rezultat që baklava është bërë mirë. Pasi ka pushuar mirë baklavaja dhe ka tërhequr tër shërbetin, tani të jo demonstroj edhe se si duket nga brenda. Pra vetëm shikone këtë mrekulli të baklavas, e cila me vërtet dohet flet në flet, si të jetë holuar një nga një. Me shumë pak mund të fitoni baklavane për kryer. Shpresoj se dhe ju pëlqej kjo recetë. Me të vërtet fantastike e baklavas.
Dhe tani në fund të videos, do ju jap edhe një ide se si mund që t'i servoni ëmbëlsirat e juaja të bajramit dhe të duken edhe ato të mahnitshme në tavolinën e juaj. Të gjitha enët e bukura që po i shifni në këtë video janë nga faqja Happy Corner Home. Linkun do e gjeni poshtë videos. Ndërsa tryeza e tavolinës është nga faqja Vera Lux Home.